Pash, të orë ka lo pleshë në? Bëll, ku anë duke të tani ta për i këtë puni anë zanë të i këtë. Vi njërëzit për ërzmaj, vi njërëzit për respekt, ve se tërë. Tërë, për më tërë, sa pa. Tërë, tërë, bëll. Qitë e moqë krejtë, ne? Vetëm një kam hangër, me. Një? Një lëkom. Jeme, pa për një, s'ma nevoj, nuk ke rëzik për një, ja. Për një për gogen. Gogen i po prejt, me. Qitë e moqë krejtë, me. Kanë kanë dë, ma i dë. O, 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 o